Nuk kishte shërptor, por e quanin zotëri. Nuk kishte diplom, por e quajtën mësues. Nuk kishte ilaçe, por e quanin shërues. Nuk kishte ushtri, por mbretërit kishin frikë prej tij. Nuk fitoi asnjë betejë ushtarake, por pushtoi botën. Nuk jetoi në pallat, por e quanin Zot. Nuk sundoi asnjë kom, por e quanin mbret. Nuk kreu asnjë krim, por e kryqëzuan. U varros në një varr, por ende sot jeton. Mbretëria e tij nuk është e kësaj bote, por ajo ndodhet në zemrat e atyre që besojnë. Ai foli për dashuri dhe falje dhe fjalët e tij kanë transformuar miliona jetë. Nuk kishte pasuri materiale, por e quanin thesari i jetës sonë. Nuk premton pushtet toksor, por në emrin e tij të pafuqishmit kanë gjetur forcë. Edhe pse nuk la pas fjalë të shkruar vet, mesazhi i tij ka mbushur faqet pa numërta. Në dobësinë e tij ne gjejmë forcën tonë, në vuajtjen e tij shpëtimin tonë. Ai vazhdon të na ftojë në një histori shpëtimi, dashurie dhe jete të përjetshme. Emri i tij është Jezus Krishti. Nëse beson në mesazhin e tij, shkruaj amen dhe ndaj këtë video me dikë që ja do të mirën. Zoti bekoft.